Ndërruar shikues, mirëmbrëma, do të jemi bashkë në edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, por më tepër do të ndiqni. Firmoset marrëveshja që i hap rrugë kantierit për portin e ri të Durrësit, qeveria dhe investitori arab e quan një nga projektet më të mira në botë. Kryeministri Edi Rama njofton një tjetër paket mbështetëse, rritje e pagës minimale, bonus për mjekët, ushtarakët dhe efektivët e policisë. Berisha thot se kryeministri pohetohet në SBA për çështjen me Gonigal dhe kërkon dorëheqjen e tij. Paralajmëron protesta kundër qeverisë. Policia vion operacionin për çmontimin e kamerave të palishme, zbulohen pajisje të vendosura nga grupet kriminale në disa lagje të kryeqytetit. Sali Berisha nuk i ndahet çështjes me Gonigal dhe kërkon dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Sipas kreut të PD, largimi i tij është emergjencë dhe për këtë arsye shumë shpejt do të nisë aksioni opozitar. Për të përgatitur revolucionin kundër qeverisë, kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka shkuar këtë hënë në Selin Blu. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i kërkoi sërish dorëheqjen kryeministrit Edi Rama për shkak të lidhjeve me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s me Gonigal. Si pas kreut Partisë Demokratike Berisha, shefi qeverisë shqiptare është në hetim në Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke cilësuar këtë ngjarje si më të rëndë në tre dekadat e fundit. Edhe njëherë jam këtu për t'i thënë Edi Ramës, largohu, jep dorëheqjen me njërë, bashkë me kabinetin tënd të kalbur, ka ministrat cilët kanë paraqitur dorëheqjen për shkak të kontakteve që ata kanë patur me Gonigal, por në qoftë se bëhet fjalë për zëdhënësit të hapur të interesave ruse në Shqipëri, ky është Damian Gjiknuri. Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po hesht për këtë ngjarje duke refuzuar të bëjë transparencë. Të njëjtën akuzë kryetari i PD se artikuloi edhe ndaj ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Ndaj dhe unë i bëj thirrje FBI-it, i bëj thirrje Departamentit të Shtetit. Të hetojnë cilat kanë qenë qëndrimet e saj ndaj Gonigal. Ka informuar jo vetë për takimet që ka patur ose nuk ka patur me te. Por kryetari i Partisë Demokratike nuk la jashtë vëmendjes edhe faktin që Lulzim Basha ende nuk ka reaguar për çështjen me Gonigal. Edhe viktim Basha ka mbyllur gojën si me zinxhir. Nuk flet prej 7 ditësh asnjë fjalë sikur nuk ekziston. Lidhjet e ish-zyrtarit të lartë të FBI-s me kryeministrin Edi Rama do të dominojnë aksionin e opozitës dhe kjo çështje është diskutuar gjatë paraditjes në një takim që kryetari i Partisë Demokratike Berisha zhvilloi me aleatin e tij Ilir Meta. Është e qartë që ne do të ecim në rrugën e protestave dhe pasi diskutime dhe në rrugën e zgjedhjeve dhe protestat dhe zgjedhjet do të japin fund të regjimit korruptuar në çdo qelizë të tij. Vetëm pak minuta pas akuzave Sali Berishës, reagoi për herë të parë Lulzim Basha për çështjen me Gonigal. E drejta vonon, por nuk arron, me Shtetet e Bashkuara në krah, Shqipëria mund dhe do të bëhet vendi mundësive për shqiptarët, shkroi në rrjetet sociale Lulzim Basha. Përplasja brenda Partisë Demokratike është transferuar tashmë në KQZ. Për sekretarin e çështjeve zgjedhore Ivi Kaso, e drejta për të regjistruar komisionerët i takon grupimit të drejtuar nga Sali Berisha. Por nga ana tjetër, Enke Leda Libea dhe deputetët që e mbështesin nuk të rriqen. Betejë për logon e Partisë Demokratike ka mbritur në dyert të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. PD e drejtuar nga Sali Berisha ka dorëzuar të premte në KQZ listën e komisionerëve për procesin e 14 majit, duke u bazuar mbi vendimin e gjykatës së shkallës së parë, e cila njohu kuvendin e 11 dhjetorit. Sekretari për çështjet zgjedhore në PD, Ivi Kaso, shpjegon se vendimi i gjykatës duhet të shuajë çdo dilemë për KQZ-n, se cila është Partia Demokratike, edhe pse ky vendim nuk është hedhur në regjistrin e forcave politike. Kemi një vendimmarrje të gjykatës e cila certifikon vendimet e kuvendit dhjetorit 2021, certifikon organet e reja drejtuese të Partisë Demokratike, po thjesht dhe vetëm për shkak të interesimit drejt për drejt majorancës pushtet kryeministrit dhe për vullnet tyre, ndodh ajo që s'ka ndodhur kurrë në këto më shumë se 30 vite tranzicion dhe demokraci, që një vendim i gjykatës të mos pasqyrohet në regjistrin e partive politike.
është një situatë pa precedent dhe shpresoj të mos përsëritet më kurrë, kur vullneti i shprehur qartësisht i një organizate politike, një partie politike, partisë më të madhe të opozitës në këtë rast, refuzohet që të regjistrohet, pasqyrohet në regjistrin e partive politike. Si pasi Vikasos në vitin 2019, kur KQZ regjistroi partinë e drejtuar nga Strit Patozi në zgjedhje, nuk priti që ai vendim të merrte formë të prerë, por u mjaftua me vendimin e shkallës parë. Ka mjaftuar një vendim gjykate në të njëjtën mënyrë si ai që disponojmë ne, pra i cili ka shërbyer për regjistrim një subjekti, i cili ishte edhe subjekti që garoi dhe i dha në një farmase legitimitetin qoftë edhe formal atij procesi zgjedhor, duke quajtur në të paktën 35 njësi vendore si zgjedhje pluraliste. Ne nuk kërkojmë as më shumë as më pak, por që ligji zbatohet në të njëjtën mënyrë dhe me të njëjtën frymë në cilin e shkruar, që precedenti të zbatohet në të njëjtën mënyrë pavarësisht se i shërben kjo interesit të majorancës në pushtet apo jo. Deri tani Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në çdo vendimarrje të tij është referuar regjistrit të partive politike në gjykat, ku figuron Lulsin Basha si kryetari i PD-s. Nëse KQZ vendos të ndjekë të njëjtën procedurë, atëherë Lulsin Basha është i vetmi që mund të dorëzojë emrat e komisionerëve në qendrat e votimit, emrat e numëruesve dhe kandidatët për kryetar bashkie e këshillat bashkiak. Kjo e hënë shënon hapjen e kantierit për portin e ri të Durrësit. Gjatë nënshkrimit të marrëveshjes, kryeministri Rama dhe investitori Mohamed Alabar premtuan se ky është një nga projektet më të mira në botë me ndikim thelbësor në zhvillimin e turizmit dhe ekonomisë. Me nënshkrymin e marveshjes me shtetit shqiptar dhe investitorit arab Mohamed Alabar, një sapje e kantierit për ndërtimin e portit të ri turistik në Durrës. Ndërtimi i portit të marinës dhe jateve do të zgjas 20 vite. Ai do të shtrihet në një sipërfaqe pronë shtetërore prej 800.000 metër katror dhe me vlerë investimi 2.1 miliardë euro. Projekti do të zhvillohet në dy faza. E para pritet të zgjas 5 vite dhe e dyta është parashikuar të nisë në 2028. Përveç portit të jateve aty do të ndërtohen pallate shumëkatëshe, hotele me disa argëtimi dhe të gjelbërta. Ky projekt i parë i këtij lloji, edhe për pjesëmarrjen e shtetit si bashkëzhvillues në një partneritet publik-privat me një skem të shkëlqyer, parashikon krijimin e një kompanie të përbashkët. Ku shteti dhe aksioneri, që është aksioner në masën 33%, ka të gjitha benefitet e një aksioneri në të ardhura dhe në fitim. Shteti ka përgjegjësi të ruajë asetet e tij strategjike, të cilat në Durrës janë kalatat, baseni dhe kanali i portit. Të gjitha këto mbeten pronë shtet. Siç mbetet dhe 45% e hapësirës të portit aktual. Projektin që do të zbatohet në ndërtimin e portit të ri turistik në Durrës, investitori Mohamed Alabar e quajti si më të përparuarin e marrë përsipër nga kompania e tij. Në Shqipëri po implementojmë një nga projektet më të mira në botë dhe më pas do të eksportojmë dije. Në Durrës do të jetë një nga teknologjitë më të përparuara, e gjithashtu pjesë e një zgjidhjeje të qëndrueshme. Imagjinoni se si do të shkojë puna për heqjen e mbetjeve, pra teknologji shumë e përparuar. Për kryeministin Edi Rama i do të ndikojnë zhvillimin ekonomik me mira vende të reja pune. Durrës Marina hyn në ekonominë shqiptare si një lokomotiv që do të sjellë një impakt të jashtëzakonshëm në rritjen e shpejtësisë së zhvillimit ekonomik, por Durrës Marina hyn edhe si një konkurent në një treg shumë më të gjerë sa tregu shqiptar, në tregun ndërkombëtar, një konkurent i cili do të ofrojë jo vetëm shërbime të një cilësie të pa diskutueshme, por do të ofrojë punësim cilësor të mirë paguar për shumë kënd që nuk do të ketë më asnjë arsye në rast se do realisht të punoj që ta shoh të ardhmen jashtë vendit. Ndërtimi i portit të ri turistik të Durrësit është kundërshtuar nga opozita. Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha ka paditur në gjykatën kushtetuese marrëveshjen për ndërtimin e tij. Sipas saj, ajo është një mega afer korruptive me qëllim grabitjen e pronës publike nga Edi Rama. Qeveria miratoi një fond shtesë për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për votimet e 14 majit. Sipas KQZ-s, shuma prej afro 7 milion euro do të përdoret për zbatimin e teknologjisë në procesin elektoral. Bëhet fjalë për shtrirjen e votimit dhe numërimit elektronik edhe në dy bashki të tjera, përkatësisht në Kamës dhe në Elbasan. Por kjo do të vendoset nga komisioneri Ilirian Cilibashi pas konsultimeve me palët politike. Aktualisht ky proces është llogaritur të zbatohet vetëm
në bashkin e Varës. Efektivët e policisë të Tiranës kanë nisur çmontimin e kamerave të vendosura në rrugë dhe sheshe. Nga informacionet e deri më tanishme, rezulton se shumica e tyre janë vendosur nga qytetarë si mas sigurie për shtëpit dhe bizneset, por nuk mungojnë as kamerat e përdora nga grupet e krimit. Operacioni fiet prej mëngjesit e kësaj të hënë ka nisur edhe në Tiranë. Efektivet e të 6 komisariateve të kryeqytetit kanë zbarkuar në terren dhe kanë çmontuar të gjitha kamerat e sigurisë të vendosura në ambientet publike në kundërshtim me ligjin. Ndërhyrja ka nisur fillimisht në zonat ku dyshohet se strehohen dhe kanë aktivitetin e tyre persona që janë kontingent kriminal. Por puna ka vijuar edhe në lagjet periferike të Tiranës, ku pjesa më e madhe kamerave janë vendosur nga qytetarët e thjeshtë për shkak të frikës nga grabitjet. Deri më tani janë të paktën 100 kamera të vendosura në rrugët e kryeqytetit, ku peshën më të madhe kanë mbajtur komisariatet numër 1, 3 dhe 4. Burimet policore shprehen se shumë prej kamerave i përkasin qytetarëve të thjeshtë, por ka edhe ato që i përkasin personave të lidhur me botën e krimit, të dënuar më herët edhe për vrasje apo për drogë. Ky operacion pritet të vijojë edhe gjatë ditëve të tjera të ardhshme, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera të vendit. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar KTH-n në rrjetet sociale se qeveria ka gati një tjetër paketë mbështetëse për disa kategori. Vëmendja kryesore do të jetë rritja e pagës minimale, ndërsa do të përfitojnë edhe mjekët, ushtarakët dhe policët. Por kreu i qeverisë nuk ka zbuluar shumë detaje se si do të zbulohet dhe do të zbatohet skema. Qeveria lajmëron një mbështetje të dytë financiare këtë herë me vëmendjen te sektori privat dhe familjet e reja. Përmes një video nga zyra e tij në Facebook, kryeministri Edi Rama thotë se së shpejti do të prezantohet një paketë e re që ka të bëjë kryesisht me pagën minimale. Aktualisht ajo është 34.000 lekë në muaj. Duket se kryeministri po lajmëron një tjetër rritje të pagës minimale për të mos pritur fundin e mandatit të tretë qeverisës, ku paga minimale është premtuar të jetë 40.000 lekë në muaj. Duke nisur nga paga minimale tek pagat për ca kategori të veçanta burimesh njerëzore, por e dim që duhet akoma pa diskutim, duke filluar nga ata që punojnë me pagë minimale në sektorin privat, sidomos ata në prodhim, të cilët duhet paguhen me dojmos më shumë dhe sa më parë. Përfitues të kësaj pakete të dytë brenda këtij viti do të jenë edhe çiftet e reja të mjekëve, ushtarakëve dhe policëve, por pa e qartësuar skemën mbështetëse. Mbështetja me strehim e mjekëve, ushtarakëve, policëve që kanë një familje të re, natyrisht, pagoja tjetër për pensionistët do domosdoshme në pranverë nga rindarja e taksës jashtëzakonshme mbi eksportuesit e mëdhej të energjisë siç jemi zotuar. Për mungesën e tij, Edi Rama tha se për 4 ditë ishte i sëmurë dhe për këtë arsye kërkoi kujdes nga qytetarët. Bëni kujdes me këtë flamën gripale që është vërdalë se hoqja vetë dhe realisht së po për burë, kur thonë tironësit. Ish-ministri i Financave Shkëlqim Cani u thirr KTH-n në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit. Ai u pyet për privatizimin e një ndërtese, ndërsa i pyetur nga gazetarët, tha se është i gatshëm të dëshmojë edhe për inceneratorët nëse do të kërkohet nga SPAK. Për 1 orë 30 minuta, ish-ministri i Financave Shkëlqim Cani dëshmoi KTH-n në SPAK për privatizimin e një objekti, konkretisht një furrë buke. Ai u pyet nga prokurori i posaçëm Elvin Gokaj, por refuzoi të jap më shumë detaje pas daljes nga prokuroria, duke u justifikuar me ruajtjen e sekretit hetimor. Kam nënshkruar një deklarat në të cilën duhet të ruaj sekretin. I pyetur nga gazetarët nëse është thirrur edhe për inceneratorët, ish-ministri tha se është i gatshëm ta bëjë një gjë të tillë sa herë ta kërkoi prokuroria e posaçme. Jo, e di shumë mirë se çka kam firmuar. Me gojë nuk kam pse të përsërisë se çka kam shkruar. Unë i kam lënë me shkrim gjë. Pyesni SPAK-un kur ka ndërmend të më thrasi dhe a do më thras apo jo. Në jetën time kam kaluar kaq shumë sa nuk më surprizon asgjë. Unë jam i gatshëm të më thrasin, të paraqitem për të treguar të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe kaq. Unë pres drejtësi, ligj, drejtësi, rregull. Shkëlqim Cani ka drejtuar Ministrinë e Financave në qeverinë Rama nga viti 2013 deri në vitin 2016.
80 vjeçari Xhevit Sinani, i cili vrau vëllain e tij dhe më pas bashkëshorten, do të qëndrojë në qeli pa fat. Ky ka qenë vendimi i gjykatës për autorin e krimit të rënd që ndodhi në një fshat të Gramshit. Gjykata e Elbasanit vendosi masën e sigurisë arrest me burg për 80 vjeçarin Xhevit Sinani, që vrau me së pat bashkëshorten dhe vëllain e tij. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërsa i moshuari u shfaqi i qetë dhe pa pendesë para trupit gjykues për krimin. Mësohet se në dëshmitë e tij autori vrasjes së dyfisht ishte i paqartë në deklarata. Ai mohoi që të kishte vrarë bashkëshorten 74 vjeçarin Zeqine Sinani, si edhe të vëllain 73 vjeçarin Shakir Sinani. Autori rëfeu gjatë seancës për masën e sigurisë se ishte në shtëpinë e vëllait 73 vjeçar, Shakir Sinani, por ky i fundit ishte rrëzuar në oborë dhe humbi jetën. Më pas autori tregoi se pasi e rregulloi të vëllain, shkoi drejt banesës së tij, por edhe bashkëshorten e gjeti të pajet. Vëllai kishte përdorur një ilaç në vesh. Më pas kishte dalë në oborë dhe ishte rrëzuar, ishte vrar. E mbulova vëllain dhe ikat e gruaja, por dhe gruaja ishte vrar. Avokati mbrojtës kërkoi që i moshuarit i nënshtrohet vizitave mjekësore pasi ka probleme të shëndetit mendor. Kërkesë kjo që u aprovua nga trupi gjykues që vendosi ta mbyllë në qeli autorin e krimit të dyfisht. Në seancë nuk ishte i pranishëm asnjë prej familjarëve të 80 vjeçarit Xhevit Sinani. Krimi i dyfisht brenda familjes ndodhi të premte në fshatin Tervol të Gramshit, ku autori masakroi me sëpat vëllain e tij, të cilin e goditi nga mbrapa koke, e më pas vrau mizorisht edhe bashkëshorten. Mira, dosje në gjykatat e apelit në Rrethe po transferohen në Tiranë. Sipas hartës së re gjyqësore, nga data një shkurt, ato do duhet të shqyrtohen vetëm në kryeqytet. Por avokatët thonë se ky ndryshim do të rrisë kostot për qytetarët. Data një shkurt shënon fillimin e funksionimit të hartës së re gjyqësore. Të gjitha gjykatat e apeleve në Rrethe janë mbyllur, ndërsa dosjet janë transferuar në kryeqytet. Bi 4200 çështje civile dhe penale janë depozituar vetëm nga gjykata e apelit Vlorë. Dosjet, një pjesë të cilave në proces gjykimi, pritet të shqyrtohen në muaj dhe vitet në vijim. Kjo situatë, sipas kreut të dhomës avokatisë në Vlorë, Durim Bajrami, pritet të rrisë kostot e qytetarëve, të cilët do të detyrohen të udhëtojnë drejt Tiranës për gjyqet. Kjo do thotë për klientin kosto më e madhe ekonomike, sepse unë nëse në gjykatën e apelit të Vlorës kam marrë një tarifë të caktuar, që e mbuloja sepse isha brenda qytetit tim, tani për të shkuar në qytetin e Tiranës kosto ekonomike do të rritet dhe kjo kosto do të rëndoj mbi qytetarin. Pra, ai do të ka dy rrugë, ose ta mohoj përfundimisht aksesin në drejtësi, pra mos të shkoj atje, ose është i detyruar të rrisë tarifën, koston ekonomike që do të rëndoj prapë në xhepat e tij. Problem më i madh mbeten dosjet e mbartura ndër vite që janë ende në proces gjyqësor, pasi për këtë çështje do të duhen vite për të dhënë vendimi përfundimtar. Sa harroni që aty çështjet sa vijnë dhe shtohen, pra gjykohen çështjet 2023-shit dhe shkojnë në gjykatën e apelit, ndërkohë që ne jemi te viti 2017. Pra ato të 2017-s në një parashikim që bëj unë, them se do të gjykohen të paktën pas 2 ose 3 viteve të tjera. Pra do të vënë në vitin 2025 ose 2026. Pra imagjinoni një çështje që qytetari pret për të gjykuar në apel, që nuk është e formës prerë, pra do ta marr drejtësinë pas 7 ose pas 8 vitesh. Edhe gjykatat e tjera të apeleve në Rrethi i kanë transferuar çështjet në Tiranë. Një pjesë e madhe e gjyqeve janë lënë përgjysëm, ndërsa pritet të shortohen në ditët në vijim. Ndërkohë godinat ekzistuese të gjykatave do të funksionojnë si zyra shërbimi për marrje dhe dhënje informacioni për qytetarët. Dietra mësues në Roskovec protestuan këtë të hënë për pagesat e transportit, që sipas tyre nuk janë shlyer. Arsimtarët kërkuan paratë e 5 muajve, në të kundër do të përshkallëzojnë grevën. Prej 5 muajsh, 174 arsimtarë të zyrës arsimore Roskovec nuk kanë marrë pagesën e transportit. Sipas sindikatës arsimit të kësaj zone, mësuesit udhëtojnë nga fieri në drejtim të Roskovecit, si edhe fshatrave, por pagesat e rrugës i bëjnë vetë. Ata thonë se rastin e kanë referuar tek të gjitha autoritetet kompetente, por nuk kanë marrë një përgjigje për këtë situatë që ka nisur prej muajit shtator. Përfaqësuesit e sindikatës paralajmërojnë grevë në rast se ky problem nuk do të zgjidhet. Kan 5 muaj që na e smohuar transporti rrugor, jo vetë transporti më meqe, e transporti të mësuse na e sequr edhe vështisia. Që do të thotë, kemi 5 muaj dhe një mësusi pothuajse e smohuar një rrok shtes
që merë për një moj, një mësusmeve që do të vejë në Roskovec ose dhe në Venmisje, shkolla me largë ose në Suk, dojnë 100.000 lek me gjithësisi për t'i marë. Ne kemi kryer veprime tona dhe do t'a përshkazojmë situatën duke kaluar atë deri në grevë, në qofë se lek të rrugës tonë do të mbajnë, është një procedurë e jashtë lishme, 7-tor, 8-tor, 9-tor, 10-tor, në gjirin fondi i venë rreth 12 milion lek të vjetra që mbajnë për mësus të... Jo vetëm të shkollës gjimnazit Adem Vrapi Roskovec, po mbajmë për gjithë mësues të zonës. Sipas sindikatës, protesta do të nisë me greva një orëshe dhe më pas do të vijojë deri në pezullim të procesit mësimor. Ndërkohë, zyra vendore e Roskovecit nuk dha një përgjigje për këtë situatë. Të kemi ardhur në fund, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.